Shikues të ndëruar, mi mbrëma ju flas drejt për drejt nga studio e emisionit Monitor. Sonte kam të ftuar kandidatin e lidhjes demokratike të Kosovës për kryetar të Prishtinës, zotin Arban Abrashi. Mi mbrëma dhe mirë se erdhën në studion e Televisionit. Faleminderit dhe mirë se u gjeta. Pak ditë kanë mbetur deri në zgjedhjet për balotazh. Sa po e shihni vështirë garën me kandidatin e vetëvendosjes Shpendameti? Jemi duke punu me qytetarë, me grupe tjera interese, cilët kanë interese në Prishtinë, gjithë ata që mund të kontribuojnë në Prishtinë. Gara duke të jetë tani pak a shumë më ashpërsuar, sepse kemi pa një ndryshim diskursit nga kampi kundër kandidatit, dhe më thonë një qasje krejt ndryshe krahasim me raundin e parë, ku më shumë është tentu të flitet për programin. Në fakt edhe unë kam bërë thirrje atëherë gjithë kandidatëve, se mendojsha që do të reflektoj edhe tërë Kosovën, që të flitet më shumë për programet si komunën e Prishtinës, po edhe secilit kandidat në komuna tjera, të shohin çfarë janë zgjidhjet për qytetin, cilin do qytet. Por jemi dëshmitar që ditëve të fundit ka ndryshuar totalisht ky diskurs, se ka shumë kërcënime, ka linçime, dezinformata, lajme të rrejshme, edhe kjo pak a shumë tregon në një farë lloj ashpërsie për garën e cila po bëhet në Prishtinë. Unë jam shumë optimist se do të jem fitues, por nuk ndalem duke punu me lagje, me njerëz, me grupe interesit, edhe tani sa po erdha nga tereni ku vazhdoj ta shpalosi programin, por gjithashtu dhe të marr ide të reja, përkundër programit i cili është plotësuar me diku rreth 320 projekte për secilën lagje në Prishtinë, plus disa projekte të mëdha që e bëjnë Prishtinën kryeqytet, sikur se Pallati i Rinisë, Spitali i Prishtinës, unazat e Prishtinës, tregu me shumicë, zgjerimi i ngrohjes e kështu me radhë. Ne prap marrim ide të reja ku do të shkojmë. Po, do të flasim për të gjitha këto pikat në vazhdim të intervistës, po pak tek programi edhe që thatë se tash po është më vështirë. Të gjithë mendojnë se tash është më lehtë të shpaloset edhe të jepet qytetarëve se çfarë ofroni si kandidat, pasi jeni vetëm 2 kandidatë. Edhe njerëzit më shumë janë të gatshëm që dëgjojnë 2 kandidatë se sa që kanë qenë 6-7 në zgjedhjet. Shumë e vërtet, kjo do të duhet të ishte logjika, edhe unë ashtu edhe kam menduar, sepse kam menduar që do të kem edhe më shumë kohë për shpalosin e programit. Po është më lehtë tash në takime me qytetarët kur po. Në raport me qytetarë vazhdon të jetë më lehtë, sepse unë po vazhdoj një agjendë shumë ngjeshur, edhe sot kam pas domethënë më shumë se 5-6 tubime dhe prezentime para studentëve, edhe kam edhe nesër ashtu, duke shpalos programin, por kjo lufta në rrjetet sociale pak a shumë ka ashpërsu debatin, luftë e cila është nxit nga kampi i kundër kandidatit. Tani Shpendameti, pra Lëvizja Vetëvendosje në Prishtinë ka një koalicion me AKR-n, ndërkaq ende nga ju, pra nga Lidhja Demokratike dhe nga ju, nuk ka ndonjë zyrtarizim të ndonjë koalicioni. Çfarë po bëhet me juve? Është vërtet që kemi pa një koalicion dje, pak a shumë i panatyrshëm, sepse një subjekt vazhdimisht ka gjujt akuza ka shi subjekti tjetër me fjalë më të rënda, duke lidhur edhe me Rusi, edhe akuza dhe për një herë u pan që u bën bashkë për interesa tjera, nuk besoj që ka të bëjë me interesa qytetarëve të Prishtinës, po besoj kjo që është bërë nga frika dhe nga paniku i kundër kandidatit në Prishtinë. E jona është vazhdojmë të ndërtojmë koalicione me qytetarin, dhe të shpalosim qytetarin dhe të ftojmë ata që votojmë për ne, si një program i cili përgjigjet kërkesave qytetarëve. Çka është e vërteta, unë kam pas disa kontakte edhe me përfaqësues të aleancës, sepse nuk kemi një shumicë në kuvendin komunal dhe ekziston një lloj, le të themi, disponimi për një marrëveshje, por do të jemi të fokusuar të kemi koalicion me qytetarët. Ajo Arban që u intereson, që ndërpreva, po ajo që u intereson sigurisht partive politike është se hisja që do të marrin. Sigurisht desha të pyes edhe për AKR-n. Ju a jeni takuar më herët me zyrtarët e Po, unë jemi taku, unë kam respekt edhe për Selimin, normal, se kemi qenë edhe një garë, ka qenë garë korekte, kam taku dhe kemi bisedu për programin, por kam dëgju që kanë qenë tjertë ata që kanë shty në këtë koalicion. Ma nuk ka qenë që nuk keni lidhë koalicion me AKR-n mos marrëveshje të rrëndarjes për shtetit? Nuk kemi ardhur as deri në atë pikë, do të thonë thjesht ka qenë vetëm një ndryshim
i programeve, nëse përputhen programet, por si duket ka qenë një shtytje tjetër ose pazare më të mëdha që kanë shtyr në atë koalicion. Unë të njëjtën e kam bërë dhe vazhdoj ta bëj edhe me Arbrin, dhe kemi kontakte të shpeshta, kemi bisedu vetëm për programin, asnjëherë për ndarje le të themi të pushtetit, dhe pajtohemi shumë pika. Pajtohemi shumë pika dhe ai me siguri do të dalim në ndonjë konferencë ose diçka të tillë të përgjithshme ku do të flitet për një bashkëpunim edhe një përkrahje në garë, jo duke ndarë pushtetin, por nëse përputhet programi i dyve për disa fusha, për disa lagje, për disa sektor, edhe ka përputhjet atij programi. Se po përmendi vetëm AK, nuk e keni, është edhe Partia Demokratike e Kosovës? Nuk kemi vendosë ende kontakte, nuk kemi vendosë, para ka qenë, sepse dytë jemi partit të qendrës së djathtë, edhe jam përputh pjesë të programit, dhe ka qenë edhe një, le të themi, miqësie më hershme me Arbrin, cilën e kemi pas dhe kemi arrit deri tek ky diskutim, deri tek kjo pikë. Po, në debat nuk ju kemi parë ende me kandidatin e vetëvendosjes, pra ju keni vendosur që në debat jeni në javën e fundit, pra në 5 ditë e fushatës. Mirë po, a jeni takuar dikun tjetër me zotin Ahmeti gjatë kësaj kohe? Tash mendova pak, por jo nuk jemi takuar. Dhe më thonë takimet e fundit kanë qenë në për debatet cilat i kemi pas, por ka qenë vetë zotri Ahmeti ai cili ka ikë debateve në 10 ditë ose javën e fundit të balotazhit dhe ka bërë publike që nuk do të shkoj dhe nuk do të marrë pjesë më në këto debate për shkaqe, nuk e di çfarë shkaqe, edhe për neve tjerëve, duke përfshirë edhe mu, ka qenë korrekt edhe asnjëri nuk është marrë edhe nuk e ka bërë temë ditës çështjen e mospjesëmarrjes tij. Mandej do dhe krejt e kundërta, tani ai akuzon se Kinseun po iki nga debatet, që është totalisht e pavërtet, por është kuadër këtyre shpifjeve dhe dezinformatave dhe luftës speciale cilën ata e bojnë. Jemi është të deklaroj se unë nuk i iki debateve, në fakt e kam ftu në 5 debate, në 5 ditë të fushatës, në 5 televizion. Po pse keni vendosur që para 5 ditëve të fushatës mos merrni pjesë së bashku me zotin Ahmeti? Jo, nuk ka qenë ndonjë vendim që mos merret pjesë, ka qenë një ftesë, një gjysmë ftesë realisht, por unë kam pas një intervenim që tani është bërë edhe publik, edhe është dashur mos dal ose mos paraqitem sipas mjekut në 2 ditë. Edhe ata atë ditë kanë kërku debat, mandej unë kam kundërreagu, le të themi, me një ftesë për 5 debate, që t'i shujt gjitha zëra se nëse ka debat apo s'ka debat, e kam ftu për 5 debate në 5 ditë në 5 televizione. Mos gabofsha vetëm një është i konfirmuar, por jo ende i plot, sepse dyshoj që ai do të vijë në debate. Edhe ne si televizioni kemi bërë ftesë edhe juve dhe ati dhe presim që ditën e mërkur t'jeni këtu, mirë po, a besoni që ka qenë më lehtë në momentin kur keni qenë gjatë fushatës zgjedhore më shumë kandidat për kryetar të Prishtinës me shpendin në anën tjetër, sigurisht se gjithmonë ai që e ka pas pra pushtetin, gjitha shigjetat gjuhen nga ai. Po edhe jo, tash nëse shqohet nëse gjithë e kanë sulmu, ai e ka pozicionin ku duhet mbrohet për punën ose mos punën e tij edhe diçka e natyrshme, sepse gjithë kandidat aktual ballafaqohen me ata. Unë besoj që tani është më e lehtë sepse unë do të kem më shumë kohë të shpalosej programin edhe të merrem me mos punën në 4 vjet e fundit në Prishtinë, sepse mendoj që nuk është punu fare. Janë 4 vite të humbura me 10 milionë euro, diku rreth 80 milionë euro investime që nuk janë shpenzuar, kanë qenë pjesë e buxhetit dhe duhet flitet edhe për to. Në takimet për planin desha tash t'ju pyes, po në takimet që po keni me qytetarët edhe gjatë fushatës, apo ju dëgjojnë qytetarët, a dëgjojnë se çfarë ofroni, se zakonisht gjitha ato që ipen thuhet se kanë qenë fushat dhe çfarë realizohet, pra atë apo dëgjojnë ata se dëgjojnë, ka kërkesa, edhe realisht mos më thonë çdo ditë marr ndoshta edhe një kërkesë të re. Ne kemi paraqit programin për secilën lagje dhe kemi ofruar fletushka dhe kontrata për secilën lagje, qoftë për Bregun e Diellit, qoftë për Hemsher, qoftë për Dardani, dhe kemi prezantuar se çka është dashur me bërë, qoftë në Bardhosh, qoftë në Rrugac, kështu me radhë, qoftë për Gollak. Por shpeshherë sa shkojmë, ndodhet diçka e re. Tash dje kam qenë tek banesat e bardha në Kodër Diellit, edhe ne kemi pas një plan që e prek edhe zgjerimin e sistemit ngrohjes, edhe rehabilitimin e zonës përmes ndërhyrjes në infrastrukturë, ndërqim kështu tutje, por dje ishte edhe një kërkesë e re që nuk e kemi has më herët, edhe njëri prej banorëve tha që
nëse ka mundësi të fasadohen ndërtesat sepse është degraduar dhe kjo ka qenë edhe diçka e re për neve dhe kemi fut në projekt. Prandaj ka bashkëbisedim me qytetarë, edhe unë kam treguar qytetarëve që ky është një program i realizueshëm, sepse është i buxhetuar secila pikë. Janë 2 pika në programin tonë që është shumë voluminos, cili kam shpjeguar që nuk ka mjete komuna e Prishtinës, edhe duhet të hyhet në partneritet më të gjerë, ose përmes huamarrjes, ose ndonjë bashkëfinancim me qeverinë e Kosovës, por me siguri do të jetë kredimarrje ose huamarrje, sepse po flasim për rehabilitimin e sistemit të ujrave zeza tër Prishtinën, edhe ka kosto mbi 45 milion euro, edhe unaza e Prishtinës që fillon nga kodra të rrimave deri në Veternik, kalon nëpër Kolovis, nëpër Matiqan, Mat, e kështu me. Dhe kjo të bëhet me kjo duhet bëhet, domethënë, këto 2 projekte janë projekte që ne si komunë do të hyjmë në huamarrje. Sepse po besoni që mund ta kryeni edhe këtë përveç këtyre projekteve të tjera? Gjitha tjera. Për këto 2 projekte ka sepse janë voluminoze, domethënë te kalon shifrën mbi 50 milion euro. Gjitha tjerat janë projekte të cilat mund të realizohen kuadër buxhetit të Komunës Prishtinës. Ne kemi në buxhet, tani plus me ligjin e ri që do të aprovohet, synojmë vetëm nga buxheti komunal dhe huamarrja të kemi diku rreth 300 milion euro investime kapitale në Prishtinë dhe shkollat, qerdhet, rrugë, cilat i kemi përmend si rruga A, rruga B, rruga në Emsher, rruga për Grashtic ose shtrati Lumit nga Grashtica e Tutje në Vërmakovës ose kanalizimi, spitali, shkolla, qerdhet, gjitha mund të përballohen me buxhetin aktual të Prishtinës. Po pse si t'ju beson juve qytetarët që plani juaj është më i mirë se plani i vetvendosjes? Po tash pa dashur si t'i bindni ata për shembull, ata ofrojnë një program, cilat prekin jetën e qytetarëve të Prishtinës. Mendoj që dallojmë në disa karakteristika. Unë kam thënë edhe më herët se unë jam le të themi tip bashkëpunues. Në 4 vitet e fundit kemi pas një kryetar i cili është anku për asamblesë, është anku për kuvend, është anku për ministri, për qeveri, se nuk po lejnë me punu ose ka blokada. Unë jam një tip shumë i hapur dhe kam ofruar bashkëpunimin me gjithë në funksion të përmirësimit të jetës ose sjelljes projekteve të mëdha të Prishtinës. Kjo është e para. E dyta, besoj që kam përvojë më të mirë menaxheriale se sa kryetari aktual ose kundër kandidati, vetëm në ministri ka menaxhuar projekte të cilat kalojnë shifrën prej 1.1 miliard euro. Kemi bërë projektin e pensioneve, kontribuenëse që te kalojnë ose i afrohet shumës 90 milion euro, pensionet e veteranëve mbi 40 milion euro, punësimin në Gjermani, pensionet me Zvicër, punësimet e brendshme përmes granteve, dhe kjo përvojë menaxheriale më garanton që do të mirem me vullnet edhe për punët e Prishtinës. Domethënë nuk jam përjashtues, por jam ai që punoj me gjitha palët. Këto projekte... Kjo është e para. Edhe dyta, programi si i tillë. Secilën pikë ne kemi të buxhetuar. Unë përmenda shumë më herët, po flasim për 80 milion euro investime kapitale, cilat nuk janë shpenzuar 4 vitet e fundit. 80 milion euro janë mjete shumë të mëdha që të mos shpenzohen me një komunë të Kosovës. Unë mendoj që është bërë një dam i madh ekonomik. Pse besoni se nuk janë investuar këto? Nuk janë investuar, nuk e kam thënë unë, janë raportet e auditorit dhe raportet financiare të vetë kuvendet të komunës, ku shumë lehtë mund të njihen me 10 projekte të cilat është dashur fillohen, për cilat ka pas mjete në buxhet, edhe nuk janë filluar procedurat fare. Kjo ka të bëjë me një keq menaxhim financiar, sepse që jemi dëshmitar në 4 vitet e fundit, kryetari është marrë me çështje sikurse demarkacioni ose çështjet me Greqinë apo me Gjermani, se kush do të fitojë Gjermani, dhe nuk është marrë me çështjet Prishtinës, prandaj edhe kemi, ose është marrë edhe me protesta, shkatrimin e vetë qytetit, nuk është marrë me punë të komunës Prishtinës, me problemet të Prishtinës. Çka është urgjente në Prishtinë? Kemi bashkëbiseduar me shumë banor, edhe ka shumë pika, shpeshherë kam pas edhe të vështirë të filloj me cili është prioriteti, por zhvillimi ekonomik, cilin e prodhon Prishtina, apo punësimi të rinjve të Prishtinës është problemi i parë. Me këto jemi ballafaqur thuja në secilën lagje, por kundër që jo kompetencë qendrore, është kërkesë. Edhe ne kemi reaguar me ato program. Edhe në paraqitjen time të parë, kur është shpalos programi edhe prioriteti i parë ka të bëjë me punësimin. Prandaj ne kemi ofruar fondin e punësimit dhe një sërmasa tjera ekonomike me cilat ne do të nxisim punësimin e të rinjve edhe karakterin zhvillimor të Prishtinës. Fondi i punësimit
Po e para, ne mendojmë që fondi punësimit së paku 4 milion euro në 4 vite ose kuadër mandatit do të ndahen për fond punësimit. Edhe përmes këtij 4 milion euro që synojmë të arrijmë deri në 6, por e fillojmë me 4, ne synojmë të nxisim gjithë ata të rinj të reja që kanë ide kreative për startupe ose për ndërmarrësi. E para. E dyta, do t'i përkrajmë gjithë ato bizneset aktuale të Prishtinës që dëshirojnë të marrin punëtor në punë, por nuk kanë, le të themi, leverdi ose mjete financiare fillimisht, ne do të paguajmë gjysmë page për 6 muaj deri në vit për secilin punëtor ata cilët i marrim. Edhe tregta, diçka që prek shumë në kuadër fondit punësimit, që prek shumë edhe nxit punësimin është krijimi i zonës ekonomike në Prishtinë. Ajo çka ka ndodhur në vitet e fundit apo çka po ndodh në Prishtinë është se zonat ekonomike, sigurisht se ajo e Drenasit ose përtej Lipjanit të Shtimës, sado që kërkojnë fuqi punëtore adekuate, nuk janë shumë atraktive për punëkërkuesin e Prishtinës, sepse ndoshta deri 30% apo edhe më shumë e pagës shkon vetëm në transport dhe në ushqim, prandaj ne kemi menduar. Ku e keni paraqas që kemi paraqas tek qendra panajirëve sipër kodrës trimave, domethënë rruga për Podujevë dhe rruga për Mitrovic lidhen me një rrugë, le të themi, më moderne dhe aty degëzohen parcelat e gjithë atyre kompanive të cilat dëshirojnë të investojnë edhe të hapin vendet e reja të punës. Kjo sa i përket fondit të punësimit edhe masave sa i përket punësimit, por kemi menduar edhe për një sektor, cilin unë mendoj që është dam që është largu nga Prishtina, sepse flitet tani edhe statistika tregojnë se me largimin e atij sektori janë larguar edhe mbi 5000 vende të punës të cilat kanë qenë në Prishtinë, në shumë sektor tjerë përcjellës, është fjala për sektorin e ndërtimtarisë. Unë kam takuar shoqatën e ndërtimtarëve të Prishtinës, edhe i kam treguar planet tonat zhvillimit urbanistik të Prishtinës, se ka të shkojë. Sot punohet. Punohet, por jo me volumin cilët i duhet Prishtinës. E jona është të ndërtojmë rrugët publike drejt Prishtinës së re dhe pastaj të kërkojmë nga ata të respektojnë rregullat dhe të fillojnë investim. Prandaj edhe sektori i ndërtimit do të krijojë disa mijë vende të punës që janë të nevojshme në Prishtinë. Sikurse cila pjesë do të quhet Prishtina e re? Prishtina e re është ajo pjesa tek Matiqani që vazhdon sipër tek Pallati i Drejtësisë dhe lidhet me pjesën afër Badovsit, ashtu si janë edhe planet zhvillimore për Prishtinën e re. E përmenda rrugën A, rruga A përfshin ndërtimin e kolektorit dhe një rrugë nëpër pronin lumin e Matit, kalon nën rrugën e Veternikut dhe drejt e Mshirit. Është një hap drejt zhvillimit të Prishtinës së re. Një rrugë ngjashme sikurse rruga B, por edhe rruga B duhet përfundoj edhe poshtë kolektorit edhe të lidhet deri në Matiqan. Dhe kjo do të jetë në një afat prej 4 viteve? Kjo kryhet për 4 vite, në kuadër 4 viteve, sepse kemi shqyquar edhe sa është kostoja e shpronësimit, ka dhe forma tjera për trajtimin e shpronësimit, por si rrugë e tillë është kosto e ngjashme sikurse me rrugën B. Rruga B ka pas një kosto prej 3.5 milion euro deri 3.8 milion euro për kilometër, kështu që ka një kosto të përballueshme i afrohet 10 milion euro ndërtimi i rrugës A, por kjo hap perspektivë për sektorin ndërtimtarisë edhe zhvillimin e Prishtinës në atë zonë. Një pjesë është edhe me sa diun është pjesë e komunës në pjesën që po fletni ju do të jetë ajo. Në çfarë forme do të trajtohet ajo? Pjesa atje tek Prishtina e re, një pjesë është pronë e komunës, një pjesë është pronë shtetërore, le të themi kushtimisht. E jona është të ndërtojmë infrastrukturën deri atje dhe madje të shohim interesat se çka duhet ndërtohet atje. Ka shumë ide, por duhet trajtohen me ekspert e fushave. Cilat lagje më shumti kanë kërkesa dhe cilat janë ato lagje cilat i keni vizitu, mirë po kanë gjithçka në rregull dhe nuk kanë kërkesa për ndryshuar diçka. Janë të kënaqur me atë që po bëhet në Prishtinë. Në fakt, përmenda përpos projekteve madhore si spitali, këto unazat cilat i përmendëm ose tregu me shumicë, Pallati i Rinisë, cilat ne kemi lansu si projekte që duhen. Pallati i Rinisë gjithmonë është temë. Është vërtet. Arban, gjithmonë është bërë temë edhe hapësira mrapa, po ashtu edhe ende kalojnë sa vite, madje mund kujtohet edhe si gazetar edhe sa ka qenë edhe Ismet Beqiri, kryetari i Prishtinës, për planet ndryshme për atë pjesë, mirë po ajo vazhdon të jetë e njëjtë. Unë mendoj që duhet të miremi seriozisht me ato. Gjitha këto projektet madhore edhe 7 shkolla të cilat i kemi përmend në Veternik që duhet ndërtohen 2, në Arbri, Projnjel, në Sofali, në Mat, shkolla e muzikës që duhet ndërtohet. Gjitha këto projekte
realisht janë ardhur nga ne dhe ekspertët, se kemi menduar që kryeqytetet i duan këto bazuar në parametrat e ndryshëm, kurse nga lagjet dhe nga banorët kemi marrë dikur rreth 321 projekte, me thënë saktësisht, kërkesa ndryshme të secilës lagje. Edhe realisht secila lagje ka kërkesat e veta. Mshiri ka nevojë për shkollë, ka nevojë për mbylljen e kolektorit, ka nevojë për transport, ka nevojë për trajtimin e qenve ndacak. Në Dardani kemi bisedu me banor, ka nevojë për fasadimin e ndërtesave, se ka humbur edhe karakteri i vetë Dardanis, rregullimin e ashensorëve, interfonëve, ma shumë hapësira gjelbruse, parking tek flamurtari e kërkesa tjera. Bregdjellit gjithashtu kanë kërkuar më shumë siguri, fasadim ndërtesave. Nurpian është kërkuar që të rregullohen kulmet e ndërtesave, sepse janë nga azbesti dhe përbëjnë edhe rrezik për shëndetin, sepse është kancerogjen kulmet e tilla, ose fasadimi i rokaqejve në Ulpian. Thuja se secila lagje ka kërkesat veta dhe ka punë për të bërë. Ne kemi rendit këto 320 projekte, cilat kanë një kostot përballueshme. Kanë një kostot përballueshme për buxhetin e komunës së Prishtinës, ka dhe kërkesa tjera, sikurse trajtimi i mbeturinave, largimi qenve ndacak, që është një problem shumë shqetësues në Prishtinë. Shumë lagje kërkojnë edhe transport, edhe ne kemi menduar të subvencionojmë edhe transportin gjithashtu, posaçërisht për të kemi transport falas për persona me aftësi kufizuara dhe pensionist në të gjitha linjat, pra një listë e madhe projekteve për secilën lagje, secilën pjesë të Prishtinës. Arban, dy çështje të cilat kanë qenë edhe temë, ka qenë që u patën bën temë në Prishtinë, ka qenë edhe ndryshimi pagesas tatimeve në për lagje ndryshme e para, dhe e dyta tek çështja e ndërtimeve të larta. A ekziston a keni ju ndonjë plan se cila pjesë dhe deri ku do të shkojë ndërtime, do të shkojnë ndërtimet e larta, apo sa të ketë nevoja veç të vazhdohet dhe të shkojë deri në pakufi? A ka të caktuar se cilat lagje dhe ajo mos ndryshojë më, apo varësisht prej kërkesave dhe ajo të ndryshohet? Tek tatimin pronë ka qenë i breng edhe jona dhe është proklamuar në programin tonë zoglimi tatimit pronë, fakt përgjysmimi tatimit pronë, sepse edhe për mua është duk paksoj çuditshme të rritet tatimin pronë në disa lagje deri në 300%, sepse nuk është kthy me investimin ato lagje. Kjo ka ndodhur edhe në kodër trimave, edhe në qendër, ka ndodhur edhe në veternik, ka ndodhur në zonë industriale, ku disa biznese kanë menduar dhe të largohen nga ajo zonë për shkak të taksave të larta. Kanë menduar të largohen edhe në Lipjan, edhe në Graçanice dhe vendet. Shpëmendoj që është e dëmshme, prandaj ne jemi dalë me program që tatimin pronë duhet të përgjysmohet, mandej edhe të rivlerësohen, nëse duhet ende të ulën këto normë. Prandaj është pjesë e programit tonë dhe kjo ndodh me njëherë realisht me një vendim të kuvendit komunal. Tek ndërtimet ka pas kërkesa të ndryshme. Realisht ka pas lagje që kanë kërkuar ndërtim të lartë, edhe zhvillim, ka pas edhe lagje të cilat kanë menduar që duhet qëndrojnë tilla. E jona është të ndërtojmë ose të hartojmë hartën zonale. Harta zonale tani është kërkesë ligjore, edhe është dashur të kryhet tani e 4 vite, sepse ka qenë obligim ligjor. Dihet pra se cilat pjesa. Por nuk e di pse nuk është bërë që 4 vite, nuk po hyj në të kaluarën. Megjithatë ekziston deri tek një pjesë edhe plani urbanistik. Planet regulative ekzistojnë, disa edhe kanë skadu, por duhet hartohet harta zonale si kërkesë ligjore. Pas hartimit të hartës zonale si kërkesë ligjore, ne vazhdojmë me planet regulative për secilën lagje. Edhe kemi vlerësuar që për shembull në kodër trimave ne duhet të hyjmë një proces zhvillimor për kodrën e trimave, ku do të bëhet një plan i ri regulativ që nuk kupton edhe një pjesë për ndërtimet larta, edhe më shumë hapësira gjelbërta, edhe më shumë hapësira publike, sikurse shkollë ose terrene sportive, qerë dhe kështu me radhë. Në Msherë gjithashtu kanë kërkuar zhvillimin e zonës, duke përfshirë edhe ndërtimet e larta. Atë pjesë kanë kërkuar edhe në qendër tek Dodona, Vellusha, trajtim më të mirë sa i përket barazisë, sepse ka rrugë, ka zona ku me rrugë ndahen koeficientet dhe njerëz ndihen si të pabarabartë karshi mundësive. E jona është me ofru barazi për gjitha lagjet dhe gjithë banorët kuadër lagjeve. Kjo bëhet me hartën zonale dhe gjatë hartimit planeve regulative të thellësishme ka me pas diskutime me banorët e lagjeve, edhe ata kanë shprehur interesat
cilat përputhen edhe do t'jenë kuadër artizanal. Po folni edhe për shkollat dhe për qerdhet, megjithatë është thënë mjaft se në qytetin e Prishtinës ka mjaftueshëm edhe infrastruktura shkollore është e mirë, thuajse në pjesë të madhe të shkollave. Çfarë keni para pa tjetër? Bëni edhe sa i përket qerdhave dhe në çfarë forme funksionojnë ato? Në fakt, unë personalisht edhe mendoj që edhe prindërit janë të pakënaqur me infrastrukturën shkollore. Ne vlerësojmë që në Prishtinë duhen së paku edhe 7 shkolla të reja, sepse nuk kemi të bëjmë vetëm me infrastrukturë, vetëm me një shkollë si të tillë. Kemi të bëjmë edhe me cilësi të arsimit, kemi të bëjmë edhe me punësim, kemi të bëjmë edhe më pak të llovi në trafik. Ne jemi dëshmitar gjithë që vetëm nga vetërniku janë disa mijë nxënës që vinë të vijojnë mësimin në shkollat në qendër të Prishtinës. Prandaj kemi sugjeruar dhe kemi planifikuar ndërtimin e 2 shkolla, e mora vetëm shembullin e vetërnikut, ndërtimin e 2 shkollave në vetërnik edhe në zonën lindore edhe në zonën perëndimore. Kjo mënyrë nënkupton që nxënësit do të kenë shkolla afër vendbanimeve të tyre, sepse synojmë që secili nxënës të ketë në radiusin e tij prej 700 metrave një shkollë. Do të thonë, menjëherë relaksohet kaosi dhe trafiku në qytet, sepse nuk do të ketë një dyndje të madhe të fletemi nxënësve në qendër. Kjo është e para. E dyta, që ndodh me mungesën e infrastrukturës tani të shkollave tani në Prishtinë, edhe është infrastrukturë dukshëm që mungon. Do të thonë, nuk po flasim për 1-2, për spaku shtat, ka të bëjë edhe me proceset e zhvillimit të familjeve. Ne jemi dëshmitar që zakonisht janë nanat ato që përcjellin fëmijët në shkollë, në ndrimin e parë, mandej fëmijën e dytë në një ndrim tjetër, edhe kjo pamundson zhvillimin e familjes ose punësimin e nanave. Kur ne i sjellim shkollat më afër lagjeve edhe fillojmë me arsimin tërditor, do të jenë prindërit më të lirë dhe nuk do të kenë shpenzime se do të jenë nxënësit që shkojnë vetë në shkollat në lagjet e tyre. Do të ketë edhe arsim më të mirë, do të ketë edhe shujtat nxehta për ata nxënës, sepse secila shkollë do të ketë edhe kuzhinën. Edhe këto 7 shkolla, mandej nuk e zgjidhen në tërësi problemin e tynjes ose nxënësve në për disa paralele në shkollat në qendër, sepse prap është numri i lartë. Ne synojmë të kemi diku rreth 25 nxënës në një paralele. Ne synojmë që disa nga shkollat e mesme në Prishtinë, pas analizës që duhet bërë, të zhvendosen si në periferi dhe shkollat e mesme të Prishtinës të shërbejnë shkollave fillore. Prandaj Prishtinës i duhet infrastrukturë shkollore, nuk ka kosto të mëdha. Ne në kalkulimet tona një shkollë e re me rreth 4.500 deri 5.000 metra katror ka një kosto prej 1.2 deri në 1.5 milion euro, prandaj nuk është barë e madhe buxhetore për komunën e Prishtinës. Dhe për krahje zhvillimit të familjeve dhe arsimit parashkollor, ne parashojmë edhe ndërtimin e 9 qerdheve publike në Prishtinë. Si e keni parapar, sepse kemi pasur edhe nga qeverisja e zotit Ahmeti se ka bërë prahapjen e disa qerdheve. Ka pas, partneritet. Ne mendojmë që tash do të prani njëjtë edhe ju? Është hap i mirë, a din mos themi, është një tull në ndërtimin e Prishtinës, por është e pamjaftueshme, sepse gjithmonë duhet krahasuar me ato 80 milion euro që janë humb. 80 milion euro nuk kupton shumë shkolla, shumë qerdhe, shumë rrugë, shumë drejtësim, shumë trotuare. Ne do të ndërtojmë shkolla publike sepse edhe kanë standarde ndryshe. Padoshtë kyqem në akuza kundër akuza, disa nga këto qerdhe në komunitet janë shtëpi cilat janë shndruar në qerdhe, e shpeshherë nuk i plotësojnë edhe standardet sepse duhet të kenë prej lartësisë së shkallëve, prej dyrëve, kështu me radhë se çfarë standarde duhet të kenë, por është rregull, është spaku një tentim. E jona është të ndërtojmë spaku 9 qerdhe publike si ma standardeve që i duhen për ndërtimin e një qerdhe. Edhe keni para pa në cilat vende? Jënë vendet këto afër shkollave, në këto lagjet e reja cilat po ndërtohen, do më thonë veternikun e përmenda matin dysh, sepse veç po fillon një Prishtinë e re dhe zona tjera ku ne në bashkëpunim me bashkësitë lokale do t'i gjejmë parcellat e nevojshme, por edhe nëse duhet shpërndësim. Jemi ka fundi intervistës, po më intereson edhe për 2-3 çështje sa i përket ndërtimeve në për të gjitha këto lagje. Janë legalizuar gjitha ato ndërtime që janë bërë në qytet? Është brengë e madhe, janë disa brenga sa i përket tërë sektorit të ndërtimit, i kanë bërë publike, një është procesi legalizimit, e dyta ka të bëjë me pranimin teknik të objekteve, është diçka që nuk është fol 4 vitet e fundit, por është një brengë e madhe për
shumë qytetarë dhe shumë familje në Kosovë, janë mbi 600 objekte shumë katëshe, banesore në Prishtinë, me mira njësi banesore, cilat kanë mbetur pa u pranuar teknikisht. Dhe tani, që ka ndodhur që ato familje i kanë blerë banesat, kanë kontrata, por nuk ka kanë në pronësi të tyre. E jona është i bëjmë pranimin teknik gjitha këtyre objekteve, mënyrë që familjet i marrin në posedim ato banesa dhe mandej të zhvillohen. Sepse kur e marrin në posedim ata mund të shesin pronën, mund të marrin kredi, ta lënë në hipotekë për çështje tjera dhe kjo nuk kupton zhvillim për Prishtinën. E jona është ato ndërtesat që i plotësojnë kushtet. Po, gjithsesi. Por nuk është bërë asnjë hap në 4 vitet e fundit, na fillojmë këto në kohë urgjente, rekorde të trajtojmë këtë çështje. Kurse sa i përket legalizimit, është një proces që mvaret edhe nga qendra ose nga qeveria. Ne presim ligjin e ri për legalizim, por unë jam idhtar dhe do të loboj që legalizimi ndodhë sa më shpejt edhe me një kosto sa më të ulët, sepse sikurse te pranimi teknik i objekteve nuk kupton zhvillim. Ka mira objekte në Prishtinë, që njerëz jetojnë që nga vitet e 60-ta, por nuk janë të legalizuara. Unë besoj se kjo duhet ndodhë sa më shpejt, sepse pastaj familjet mund të zhvillohen. Po, cili është plani dhe ku do të ndërtohet, po e përmendet dhe po e përmend në gjatë fushatës spitalin dhe tu të regojmë qytetarëve çfarë dallon me qendrat e mjekësisë familjare dhe çfarë synojnë që të ketë ky spital shkollë. Po, edhe qendrat e mjekësisë familjare ne synojmë të ndërtojmë 2, sepse një qendër e mjekësisë familjare kap një radius prej 10.000 banorëve, tani janë disa zona të Prishtinës të cilat i kanë plotësuar këtë kusht, sikurse Veterniku dhe Mati 2 afër Zllatarit që në perspektivë do të kalojë 10.000 banor, do të jenë këto 2 qendra të mjekësisë familjare, do të krijojmë, do të punësojmë diku rreth 80 deri në 100 mjek që të punojnë në ekipe mobile për të ofruar shërbime shëndetësore në tërë Prishtinën, dhe projekti më i madh që i prek shëndetësinë ka të bëjë me spitalin e Prishtinës, sepse çka po ndodh momentalisht është se 20-25% e pacientëve që kërkojnë shërbime, qytetarët që kërkojnë shërbime në qendrat e mjekësisë familjare referohen në QKUK. Kjo përbën një kaos për QKUK-n dhe zgjidhja është Spitali i Prishtinës. Se posaçërisht Prishtinën në vizion afatgjat që duhet ta ketë spitalin e vet, janë disa zona që janë përmend, një prej zonave është zona përtej bunarit Hajratit ose rruga për Gollak, sepse edhe ka tokë publike edhe ndërlidhet me zonën e Gollakut, sepse mendojmë që ky spital përpos shërbimeve spitalore që do t'i jap sikurse secili spital tjetër në Kosovë, ne do t'i japim me shërbime tjera që lidhen me zonën përreth. Por ato që kam thonë më herët do të bashkëpunoj me shumë sektorë dhe këtë rast do të bashkëpunoj edhe me Ministrinë e Shëndetësisë, edhe me ekspert, edhe me akademik, edhe me urbanista, sepse do të jemi bashkë me ta që do të caktojmë se ku është zona më e mirë për ndërtimin e spitalit. Nëse merrni besimin e qytetarëve për të udhëhequr me kryeqytetin, cila do të jetë puna e parë që do të bëni kur të shkoni në Zyrë? E para ta bëj Prishtinën tamam kryeqytet. Ne jemi dëshmitarë që viteve të fundit janë larguar ndërtimtarët, larguar shumë prej kulturës, prej artit, sportistat. E para është ta bëj Prishtinën kryeqytet që t'i kthej vëmendjen tek Prishtina, sepse Prishtina meriton edhe duhet të jetë ajo qendër e cila reflekton vlera edhe ekonomike, edhe kulturore, edhe artistike. Do të merrni me punë që ka bë deri tani lëvizjave të vendosit, do të merrni me ato akuza që keni bërë për punësimet për gjitha këto? Jo, ato janë procese tjera, tani më kemi procese të cilat veç janë dërguar në prokurori speciale, nuk do të marr shembullin e këtij kryetari, janë organe tjera sikurse policia, prokuroria, gjyqësori që të mirët, unë nuk jam gjyqtar, as polic, as prokuror, do të jem kryetari komunës dhe do të miren me problemet e qytetarëve të Prishtinës. Arban, faleminderit shumë për kohën tuaj që ishe sot në studion e Televizionit Kosovës. Faleminderit edhe juve për mundësinë. Shkues të nderuar, faleminderit që na ndoqët natën e mirë.